Mbrëm rreth orës 20:30 minuta në autostradën Gostivar Tetov përballë një sale sportive në fshatin Pirok të komunës së Bogovinës, ka ndodhur një aksident komunikacioni në të cilin ka marrë pjesë një veturë e panjohur, të cilën e ka drejtuar një vozitës i panjohur, e cila më njëherë ka lëshuar vendin e ngjarjes, dhe një komsor 78 vjeçar me iniciale NO nga Bajnica e Epërme e Gostivarit. Në këtë aksident, komsori ka marrë lëndime të rënda trupore, nga të cilat ka ndëruar jetë në vendin e ngjarjes, ndërsa vdekjen e tij e ka konstatuar një mjek nga ndihma e shpejtë e Tetovës, e cila në ndërkohë ka qenë e thirrur. Prokurori publik nga ekipi i sektorit të punëve të brendshme në Tetov ka kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe po ndërmerren masa dhe aktivitete për vërtetimin e shkaqeve të aksidentit në fjalë, rreth anët në të cilat ka ndodhur ky rast, identifikimin dhe zbulimin e shoferit pjesëmarrës në këtë aksident komunikacioni me pasojë vdekjen e një personi. Me urdhër të prokurorit publik, trupi i pajeti në O do t'i nënshtrohet obduksionit. 30 vjeçaria tetovare me iniciale FO dje ka denoncuar keqpërdorim të dhënave personale nga një shtetas turk, me të cilin për një periudhë të caktuar kohore ka kontaktuar nëpërmjet Facebookut. Ai ka hapur tre profile të rreshme në emër të saj, në të cilat ka publikuar fotografi të shoqes së saj të Facebookut dhe më pas ka kushtëzuar që t'i jap 500 euro dhe telefonin celular. Në të kundërtën do të vazhdonte që të publikojë edhe më shumë fotografi. Po punohet në zbardhjen e plotë të rastit dhe të gjitha detajeve që ndërlidhen me rastin e denoncuar. Mbrëm rreth orës 3 në autostradën Tetov-Gostivar në afërsi të Zherovjanit, një veturë tipit Peugeot me targa të Gostivarit, të cilën e ka drejtuar 38 vjeçari me iniciale DD nga fshati Gallati i Gostivarit, ka dalur nga rruga dhe si pasojë ka goditur një qenë ndacak. Nuk ka të lënduar nga ky aksident, për derisa dëmi material vlerësohet të jetë rreth 20.000 denar. Është e kryer hetimi kompletuar dhe po vërtetohen shkaqet dhe të gjitha detajet tjera që ndërlidhen me aksidentin në fjalë.